Stadiumi Loro Boriçi po merr formë nga dita në ditë. Tribune qendrore e ndërtuar e gjitha e re po përfundon dhe punimet të shumta po kryen në ambientet e brendshme të saj. Vendosja e ndjenjësve është drejt fundit dhe kjo arenë pritet të presë rreth 17.000 shikues dhe kosto mendohet të jetë rreth 2 miliard lek. Tapeti është shtruar dhe mendohet që për muajin qershor të ketë përfunduar gjithë stadiumi. Në këtë arenë pritet të ketë edhe një pistë atletike. Stadiumi i Shkodrës do të ketë edhe hapësira tregtare. Në Loro Boriçi pritet të zhvillojë ndeshjet kombëtarja prej kualifikueseve të Kupës së Botës 2018, skuadra vendase Vllaznia dhe ekipet të tjera shqiptare që do të marrin pjesë në Kupat e Europës. Së bashku me Elbasan Arena do të jenë stadiumet që plotësojnë kushtet e vendosura nga FIFA dhe UEFA.